Një ditë më parë, presidenti Bajram Bega i ka nisur bisedimet për përcaktimin e datës së zgjedhjeve, kur na ndajnë vetëm 3 javë nga deklarimi i ditës së votimeve. Politika dhe shoqëria civile janë ende në debate për ndryshimin e hartës territoriale për efekt zgjedhor dhe organizimin e pushtetit vendor. Ish-kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Kristaj Shkume, ka një tjetër mendim për organizimin, duke shtuar dy forma të bashkive, por edhe ndarjen me rajone. Propozimi i paraqitur kanë tashmë në Komisionin për Reformën Territoriale Administrative në Kuvendin e Shqipërisë, parashikon. Së pari, pushtet vendor, si pas të propozimi, të organizohet në dy nivele, bashki dhe rajone. Bashkit, si njësi të vetë qeverisjes vendore, mund të përfshijen brenda atyre territore urbane dhe pjesërisht rurale, ose mund të ndërtojnë bashki vetëm në territore rurale. Shtimin e numrit të bashkive, ku me e konsideron të rëndësishme, jo vetëm prej kërkesës e opozitës, por edhe për shkak të nevojës e qytetarëve. Në qoftë se ka vullnet politik, forcat dhe energjitë intelektuale për të bërë të tilla ndryshime nuk mungojnë. Koha për të implementuar po ashtu nuk është për mua limitues, faktor limitues, vullneti po. Në fakt në kuvend, Komisioni Reformës Territoriale ende nuk i ka përfunduar punimet, ndaj edhe Kume kërkon që të ketë një vullnet të plot të politikës.